Ma midë do flasim apo si e ke syrin? Ja. Se? Se di që në e nëzirë. Nuk e nëzirë, ma. Në asë një vënd. Po këthe u flasim se kemi ardhë për të folë. Jo, e hoqa telefonin. Hisha të që flas. E hoqa. Ma midë do flasim apo si e ke syrin? Ja. Se? Se di që në e nëzirë. Nuk e nëzirë, ma. Në asë një vënd. Po këthe u flasim se kemi ardhë për të folë. Jo, e hoqa telefonin. Hisha të që flas. E hoqa. Nuk e nëzirë, ma. Në asë një vënd. Po këthe u flasim se kemi ardhë për të folë. Jo, e hoqa telefonin. Hisha të që flas. E hoqa.